Jemi në kapitullin e përpjekjes dhe dhënjes së mundit në rrugën e Allahu Zulxhelal, në hadithin e 107 me radhë që nga fillimi i librit, ose hadithin e 12 në këtë kapitull, ku imam në Nevevi, rahimullahu ta'ala, thëtë. An Ebi Abdillah, wa yuqalu Ebu Abdirrahman, Thauban, Mawla Rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam, qalë. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عليك بكثرة السجود فإنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة رواه مسلم فإمام امام نبوي رحمه الله تعالى نرفن أبو عبد الله أوسى أبو عبد الرحمن ثوباني Shërbetori pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili ka thënë kam dëgjuar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duke thënë bën sa më shumë sejdë se me çdo sejdë që do ta bësh do të ngrit Allahu me të një grad dhe do të fshin me të një mëkat. Hadithin e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij. Para se me fillu me marë mësimet dhe porosit nga ky hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shohim kush është ky Thaubani, shërbetori pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thauban ibn Bujdud e ka emrin Ebu Abdullah ose Ebu Abdurrahman, i ka shërbyer pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Si ka ndodhë kjo të bëhet ai shërbyes i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Këtë e kanë kapë musliman të robë në tokën e Hijazit. E pas te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka blerë si robë dhe e ka liruar. Edhe ai me akthy këtë mirë e ka vendosë që ta shërben pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ta shoqëron atë. Andaj duke e shërby atë dhe duke e shoqëru atë, ka mësuar shumë hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka transmituar ato, që të mos kur e ymri i ti ka qenë i gjatë dhe ka jetu një kohë të gjatë, dhe hadithet që kishte parë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo i kishte ndëgjuar, i kishte përhapur në mesin e muslimanëve. Ky njeri në origjinë është nga një vend banim që quhet Surra, mes Mekës dhe Jemenit, dhe ishte për njerëzve që nuk kërkoi ndihmë për askujt. Duke zbatuar hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mos kërko asgjë për askujt. Saqë sahabët edhe kur i binte shkopin tokë, mundoheshin ta merrnin vetë, mos më kërkuan ndihmë për askujt. Sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men takaffala an la yasala ahadan shay'an fa atakaffal lahu bil janna." A ka kush më garanton se nuk kërkon asgjë për askujt e unë t'i garantoj atij xhenetin. Dhe ky ka thonë unë e Rasulullah dhe ju shpërmbajt ti premtimi që ja ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pasi që vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Thaubani del nga Medinja dhe shkon në Sham, konkretisht në vendin Ramle në Palestinë, atje e ndërton një shtëpi, pastaj kalon në Hims të Siris edhe atje jeton derisa vdes në vitin 54 sipas hijretit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të rastet e jetës së pejgamberit alayhis salam, të momenteve nga jeta private e pejgamberit alayhis salam e pam në avend të kaluarën, se na i tregojnë si Enes radhiyallahu anhu për shembull, apo Hudhaifa, njerëz që kanë jetuar afër me të, edhe në jetën private të tij. Andaj ulemat ne kanë shërua edhe urësin e martesave të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kanë thonë se gratë e tia e kanë të regu e jetën private dhe intimet e ti. Se të s'kanë mujtë njëzit me hinë shtëpinë e ti, mirë për gratë, duke jetu me te, i kanë të regu pjesët intimet të jetës e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për qenë mësim për muslimanët. Edhe kështu, me këta sahabe që kanë qenë afër shumë me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se e kanë shërbi atë. Edhe kur ti e shërben diken 24 orë apo për shembull 15 orë, normalisht din më shumë gjëra nga jeta private e ti se sa ai që e takon një herë ditë apo një herë në 5 ditë apo një herë në javë. Dhe për këtë shkak do të ta njerëz
që e para i kanë lënë të gjithë punët e veta si Enes radiallahu anhu, apo këtë Thaubani, veç me shërbi pejgamberisë, o ka qenë një flijem. E dyta, me këtë flijem, të gjithë ato që kanë pa nga jeta e pejgamberit alayhis salam, dhe që i kanë vërejt, i kanë transmetua, va kanë tërgua dhe tjerve, që na sot për shkak të pas 1400 e kusur viteve, vim dhe lexojmë këto hadithe, të cilat nuk do të i dinim, nuk do të i mësonim, po mos ishin këta burra të mëdhej dhe këta shok të dalluar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në këtë hadith, sikur se edhe në hadithin para prak, del një porosi e madhe, e rëndësishme edhe e qartë. Çka i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Thaubanit, alejke bi kethret i sujud, bën sa ma shumë sejgjde që ketë mundësi të bësh. Porosit e islamit, porosit e Kur'anit, edhe porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të gjitha shkojnë drejt një qëllimit. Ajo është që na të bëhemi adhurues të vërtet dhe të plotë të Allahu Zulxhelal. Dhe se vetëm kështu me adhurim të plot, na e fitojmë edhe dunjon edhe ahiretin. Porosi e shtimit sejdëve, e afrimit të Allahu, e forcimit të lidhjes me Allahu. Dhe kure lexojmë këtë hadith dhe analizojmë pas e fjalët e muslimanëve të parë, sahabe, tabiin, e etba, tabiin, e kështu me radhë që thejnë, bëhu me Allahun, e mos e ki gajle pasaj që ka thëj njerëzit. E fjallët në gjashme me kjo të regon se, kër njeriu me të vërtet është i lidhën fort me Allahun Dhul Gjelal dhe i afort me te, se dëmton atë asgjë shka mund të ndodhë në jetin e ti të dynjos. Dhe nuk e vrengos asë një humbje prej humbjeve të dynjos. Dhe nuk e mërzit asë një dështim në punë të dynjos. Sepse jeta është e kufizume. Ti për shembull bën plan. Afat gjatë, 5 vjeçar, 10 vjeçar, 15 vjeçar, 20 vjeçar. Dhe normalisht është normal të planifikosh. Mirë po, një sen duhesh vazhdimisht të kesh parasysh. Se të gjitha këto plane që ti i bën, ka mundësi me të befasu vdekja. Andaj, me çka shkon te Allahu Dhul Gjelal? Për të kriju kapital, në dynjë duhet planifikim dhe punë dhe mund. Mirë po, për të shkuar i lumtur të Allahu, i gëzuar të Allahu, duhesh kapital. E kapitali jo që të gëzon të Allahu është ibadeti, adhurimi. Dhe nga kjo përsëritje e kësaj shtoj i sejgjde, sepse me shtegjit e shumë të të ngritën gradat në gjenet, të rekon vlerën e madhe që ka namazin në jetën e besimtarit. Edukimin imanor, që a bënd të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam muslimanve për t'ja lidhë zemrën e tyre me namazin. Si porosi edhe si praktik. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në momentin e dhënjes së shpirtit ku ishte i sëmur, gajle më e madhe ishte namazin. Para mendo ai i alivanosur nga sëmundja dhe dhimbja, kthjellët të aufala. Namazi, ardhë kohë e namazit. Dhe elhamdulillah, që me kësi brengë, kemi hala shumë musliman, tu të na, tash, këtë kohë, që dikush me ndonë se janë prish njerëzit, e ka mujtë e keqë, jo Allah, tani në këtë kohë, kemi pleqë musliman të devoshëm të takva, që edhe në smundjet e mdha para vdekjes, arivanosin kërë të jenë namazi, a më kalin namazi pa falë, a e falë namazin. Dhe kjo është myshde për umetin islam për gjësi. Se për desën mesin ton, po flasu në për këtu të na, në popullin ton, që njerëzit sot mundohen me mishe me shpirt me luftu islamin dhe musliman, ka njerëzit që e kanë galin e namazit. Edhe nuk i dhimbet asgjë për dynjohës, a i për shef se është të kalu, të ecë për kësaj dynjohje. Nuk i dhimbet asë një sentë se i dhimbet namazit. Elhamdulillah, kjo lidhshmëri e zemrave të muslimanëve të vjetër me namazin. Inshallah, Allahu Dhul Gjelal e shton dashurinë ndaj namazit edhe të rinia, edhe të vajzat, edhe të gratë, që të bëhet namazi
simbol i këtij popullit musliman. Se atje ku deportohet namazi, veç ka filluar përmirësimi dhe ndryshimi aty popull. Se dikush shpesh neve na thot, çka kjo punë veç namazi, namazi, namazi. Na e kemi kuptu, edhe e kemi pa, se me fillimin e kujdesit të muslimanit për namazin, fillon fillimi i kujdesit të ti për ndryshimin e ti. Edhe në botë kuptim, edhe në adhurime, po edhe në sjellje. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kana idha hazaba shay fazia ila salat. E kishte namazin shtyllën kryesor në jetën e tij. Edhe për të mira, edhe për të këqija. Shembull, kur i ndodhi një emir, çka na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Me bo sejde i shukur, sejde falendërimi, me mavnu Allahun me sejde. Po edhe kur kishte ngushtica, sprova dhe të lashe, nxitonte të fal namaz. Pse aty e gjente qetësinë, prehjen, aty po shonte. Që neve sot fatkeqësisht shpeshere, alhamdulillah farzin edhe sunet, po na ik për shembull një dy rekate namaz natën për ta kënaqur zemrën, për ta kënaqur shpirtin. Një dy rekate të veçanta për Allah thjesht, pa obligim, veç se du me e tregu madhnimin e Allahu dhul gjelal, i falit të leqatë në amaznate. Si dhe mos tash dimrit, që kanë thonë ulemat e sahabet edhe ulemat e selefit, se dimni është një pre i kanëshëm i besimtarit. Nate e gjatë për namaznate, dita e shkurt për agjerim. E shfitzon ketë begati që të ka dhënë Allahu dhul gjelal, me eshtu e me të mirë atjera, ajo është namazin. Njëriu me namaz i afrohet Allahut. Ndhe Allahut subhanë dhe shethet në Kur'an, në surën Alak, edhe kjo është një lidhë shmëri interesante, në surën që fillon me ikra bismi rabbike alladhi khalaq. Lezo në emën të Zotit tanë që të ka kriju. Përfundimi këti i kësaj surë që është, kella fesgjud waktarif. Afroj, bëni sejdë Allahut dhe afroju ati. Të bëni sejdë të afron. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam madhi të jashtët, nuk ka pozicion ku njeri është ma afër Allahut se sa kur është në sejdë. Andaj në këtë rashke, dhët, shtëj sejdët. Se me shtimin e sejdëve të eshton afërsin të andë me Allahut. Edhe pastaj, shpëblesh, çdo sejdë ka një gradë. Shtëngritet pozita jote në xhenet. Në anë tjetër, me çdo sejdë të fshihet nga një mëkat. A kush për neve nuk bën mëkat? Kush për neve nuk ka bën? Kush për neve, kujt për neve nuk rreshet këmba? Nuk ka mundësi. Mirë po, elhamdullah që kemi namazin, dhe thot, edhe ngritjet e gradave, edhe fshirët të mëkateve. Se që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin tjetër, para mendoni nëse dikush për ju të kishte para shtëpisë të ti në lumë, në të cilin do të lahej 5 herë, a do të mbeti lëm në trupin e ti, thanë shokët, asë si ja Rasulullah, ashtu tha shembu dhe ati që falë 5 kote namazit, nuk mbetet lëm tek ai njeri. Pra rëndësia namazit është e madhe, edhe edukimi jo në namaz është i madhë. Andaj, muslimani e fillon procesin edukativ me namazin, mas shahadetit, që fëmija kur lind i këndohet e zani Allahu Akbar, Allahu Akbar, që e fillon jetën me madhimin Allahut dhe vedin se Allahu është ma i madhë dhe matë madhë se ajnë nuk ka, dhe se shaka në qia dhe tokë është dorën e ti, dhe se s'ka mundësi më ndodhë njëri të asgjë pa caktimin Allahut, qoftë e mirë apo e keqë ajo, mas këti besimit, obligimi i parë që me të mësohet fëmija, është se ja fëmijës namazin kërë t'i ban 7 vjetë, edhe rehen nga pa kërë t'i ban 10 vjetë. Dhe procesi i edukimit të fëmijës në islam, fillon me la ilaha illallah, ose Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, punë e ezanit, dhe e dyta fillon namazin për me tregue, edhe praktikisht shtyllat e islamit si futën në jetën e njeriut, që nga fëmijëria. Edhe, për shembull,
Agjerimi bie nëse je i semur apo je udhëtar. Haxhi bie nëse nuk e pare, nuk e shëndet apo rruga është mbyllë. Zekati bie nëse ti nuk e pasuri. Ama shahadeti edhe namazi a bie ndonjëherë, kur njëherë nuk bie. Nëse je i semur e fal ulur. Po smunësh ul e fal shtrit. Po smunësh ashtrit me isharet. Ki obligim me marë abdes, smunësh merë të emum. Nëse kare thona që as të emum nuk merë, ulemat kanë thonë, edhe në atë formë duesh më falë. Nuk lijet në as një rast, nuk lijet në luft e më stasin në paqë. Nuk lijet kërë i sëmur e më stasin kërë i shëndeshëm. Nuk lijet as kërë i uftar e më stasin kërë i në vendin tanë. Nuk lijet kërë i plak e më stasin kërë i ri. Andaj, e ka lidh jetën e besimtarit me këto ibadete pse, se dikush i kupton si ngarkesa, si kufizime, si vështirësi. Jo, ajo është motori që të regulon të jetën fetare, është motori që të regulon jetën e imanit, pa te të prishet që regulohet. Dhe për këtë shkak, elhamdulillah, që në kohën e fundit i jepet një rëndësia madhe në namazit. Dhe i shef xhamiat e muslimanëve të mbushur me musliman të ri edhe pleq. Edhe kjo është një myshdhe e madhe për këtë umet, se vesh ka fillu me kuptu drejt këtë punë, këtë çështje, edhe me e zbatu në praktik, ashtu siç na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra, na filet, që është simbolika e sejdës, janë adhurime, që e ngrisin besimtarin sa më lart në xhennet. Kjo është një, e dyta, jashtëlyejnë mëkatet. Edhe si që përmend Imam Ibn Taymija rahimullahu ta'ala, se besimtari në udhëtimin e tij dhe të Allahut ka stacione ku pastrohet. Edhe kjo është rahmeti i Allahut. Dhe të ndynjë i ka dhënë mundësi të filtrimit dhe pastrimit që ku shkon të Allahut jetë i pastër. Ka në dynjë, edhe ka në varë, edhe ka pastrim gjallës, që ku të vjelet e sirati, mësë me metë asë një mëkat të aj, edhe aj me hinë gjenet me automatizëm, me lejen dhe ndihën Allahut të gjelat. Dhe për tyre është edhe vepat e mira, që i shlin ato të këqijat, si kurse është këtë rast namazi i natës, namazi vullnetar. Dhe për porosive tjera që dalin, është kujdesin e veçan që duhet mja dhanë muslimani namazit. Imami në namaz lexoj ajetin kuranor ku Allah thot hafidhu ala salavati wa salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Kujdesuni për namazin. E namazin e mesëm ajo është i qinia. Do të është porosi e veçantë, të cilën duhet secili prind me ia drejtu fëmijës së vet. Andaj që ka qenë porosi edhe pejgamberëve të mëhershëm, që ka porosit familjen e vet me namaz. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alayha. Urdhënoje familjen tënde të ta falin namazin dhe bën sabër në këtë detyrë. Ti do mund detyrën e edukimit familjes me namaz. Se procesi i namazit nuk është i thashë një herë edhe dy herë, por çdo ditë du të me qenë pjesë e agendës tonë ditore në edukim, në raportin tanë me familjen tonë. Sot, a u falë gruja, a u falën fëmit. Nesër, përsëri, a u falë gruja, a u falën fëmit. Pas nesër, përsëri, edhe duke gjithë mënyrën më të mirë, më bindëse, më të urtë, më të ambër, për me u bo namazi pjesë e jetës e përditshme. Dhe elhamdulillah që ditësh, kur vinë lajmet, se në filan familjen kanë fillu të falen, do më një për të gjithë. Ti me i po nga jashtë nuk ta mërmenja që ata falen. Mirë për elhamdulillah, dhe dhe njeriu, edhe kjo të regon se hoxhallarët ku kanë falë për namazin, edhe që flasin për namazin, ja kanë qëllu pse, se çdo njeri ka një boshllëk shpirtënor,
të cilin ka nevoj me mush me diçka. E mënyra me e mirë me mush këtë bështëllëk është namazin. Edhe pra që i gjej njerëzit që kur i fletë për namaz, si mos të ato pak që janë ma të pjekun, nuk gjejnë rezistencë të madhe. Me një shpesi ma të madhe e prano namazin se disa obligime tjera. Pse? Se e ka nevoj shpirtnore. Ashtu si ku se ka nevoj trupi me ushqy, me ushqim për me uforcu, ashtu ka nevoj shpirti për ushqim me gjallë. E namazin është ushqimi i shpirtit. Dhe për këtë, shumë njerës malet e pranojnë namazin, ku të fillojnë veç të bindën në fej, se disa obligime tjera. Po normalisht, se na du të me vazhdu me këto porosi dhe këto këshila, që me bo namazin të praneshme vazhdimisht në jetën tonë, në jetën e familjeve tona, rrethit tonë, koshive tonë, shokve tonë, me fjalë, si ku se thashtë, urta, të buta, të zjedhuna, mënyra bindese, që më zbot ajo ngarkes po thjesht të përjeton si një kënaqësi dhe lumturi në jetën e tij. Prej mësime dhe porosive që dalin nga kjo ditë është se mënyrat edukative të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njëherë urdhënon, njëherë këshillon, njëherë tregon vlerën, njëherë tregon gradat e xhenetit dhe më përdor mënyra të ndryshme në komunikim me njerëz. Edhe na nuk duhet vazhdimisht me shkuar se kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam imam i muslimanëve, pejgamberi i Allahut, nuk ka shku gjithë me urdhën e kashë muslimanëve, shokëve të që ju kanë bindë atij. Po ka shku e tërthorazi duke shtjellë shembull, duke tregu vlerë. Edhe ti kur të komunikosh me njerëzit, mos mendo se ti ke çdo fjalë e jotje kam u prit me padurim për njerëzve. Me zemërgjësinë më të madhe. Po edhe pra që mos mendo që gjerë me mënyrë urdhënore mundesh me bindikën, por përdor mënyrat të ndryshme të lojloshme që të bindë njerëzit në vlerat e islamit. Mimësime dhe porosive dhe qesh detyra e çdo muslimanit në fushën e davetit. Dhe se cili musliman duhet kujdeset për vetën e ti fillimisht, pastaj për familje ti të ngusht, grua dhe fmi, pastaj për familje ti të gjanë, prindërit, e vëllezërit, e motrat, e migjallart, e tezët, e hallat, e dajt, e kështu me radhë. Që të jesh një lojtar për të përhap energji pozitive në rrethin ku ti jeton, për të përhap vlerat e islamit në antarët e familjes tënde. Dhe kjo detyrë nuk bie kurrë. Dhe nuk duhet mu lodh këtë punë. Duhet me vazhdu vazhdimisht secili prej neve me dhën kontributin e vet. Prej temave që duhet të jenë bisedë në mesin e muslimanëve shpesh është inkurajimi dhe nxitja për të bërë ibadete me ju afru Allahu Dhul Gjelal. Secili e ka dikan shok të mangushme, vecët, afaleve, në reqat në mos. Edhe me e nxit njëri tjetrin, me hadithe, me ajete, me ndodhi nga jetë e muslimanëve të parë. Elhamdulillah, sot është shumë letë kjo punë të bëhon, në përmes SMS-ave në telefon, në përmes internetit, e-mailave, shkrimeve të shkurtra, porosive të njëri tjetit, ka mënyra të lojlojshme që du të mi përdor për me bo temë, bisede i badetit. Pse? Se me ketë eruim gjuhën tonë për gjunaheve, për gibetit, për bartës e fjalëve, për sharjeve, ofendimeve. Se ki agjen, ki angazhim, ki preokupim i cili nuk lënë të bësh gjuna. Se shëjtoni nuk nalët në luftë kundër teje. Qef që ti e falë namazin, a i mundohet me ta adopsu u shpërlim namazit me gibet, me bardjet lafeve, me gjuna e tjera. A ne ti angazhoj e vetën tonë me veprat mira, dhe tjenë temat, bisedave, te dëndejave tona, i badeti dhe si të ashtojmë atë në jetën tonë të përdishme. Dhe për këtë shkak, do thotë, punë e namazit, si kurse thamë në fillim dhe në fund të përfundojmë me te, duhet me qenë preokupimi kryesor, edhe kemi të rëgu shumë herë, se është i vështirë në shtënë në fillim, po pastaj bëhet, do më thonë, i letë, pastaj bëhet i nevojshëm për besimtarë një jetën e ti. Edhe nuk mund të ndahet nga namazi. Edhe nëse e vonon, falin nga koha e parë, ati i vjen rëndë edhe mërzitët. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të përfundojmë me porosinë e tij, çka tha, shtoi sejdet.
sepse ato të ngrisin dhe regjën gjenet dhe të ifshin gjunahat. Dhe kështu na do të vazhdojmë, wa'bud rabbeke hatta ya'tiyakal yaqin, dhe vazhdo të adhurosh Allahun tan derisa të vjen bindja, ajo është vdekja, proces që nuk ndalet, proces i ngritjes, proces i pastrimit, proces i afrimit të Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa ma shumë sejde, aq ma afër Allahu. Sa ma shumë sejde, aq ma lartë në gjenet, afër kujt pastaj, afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa ma shumë sejde, aq ma pak gjunohat. E lusim Allahu dhu gjelartë në bënë, që atyre që vazhdim e shkujdesen për namazin, farzin, sunetit dhe nafilet, e të bëhet simbol i jetëve tona kujdesin për namazin. أرسم اللهم بجهد نائب خير ذا برشاد دنيا أذن خيرت والله تعالى أعلم وصلى اللهم على محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.